Dita e sotme, ne mund të themi pa frikë që nuk është një ditë e mirë, jo vetëm për 67 rastet e reja, por edhe për një viktim që i shtohet në fakt bilancit të Covid me viktima në vendin tonë, dhe ajo që spikat gjatë ditës së sotme është fakti që bëhet fjalë vetëm për një 34 vjeçare dhe shënohet kështu mosha më e re prekur e viktimave, që shënon dhe viktim për të paktën në vendin tonë. Me mua në studio për të folur për këtë, por edhe sigurisht për strategjinë e për çështjera të cilat janë delikate, është zëvendës ministrja Mira Rakacolli. Përshëndetje, mirë se erdha. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi dhe unë uroj që të marrim përgjigje për shumë pikë pyetje që ngrihen faktën në këtë situatë, e cila paktën është delikate. Nuk e di, a ndan të njëjtin mendim me mua apo qëndroni sërish tek ato deklarata në rrugë zyrtare që pas kësaj hapje lirimit të masave ne do të kemi një shtim të rasteve. Kaq ishte pritshmëria, zonja Rakacolli? Shtimi i rasteve në momentet e hapjes është një fenomen i pritshëm në të gjitha llojet e strategjive. Problemi është sa, problemi është gjithmonë sasia. Me thënë të drejtën, ne në pritshmëritë tona kishim llogaritur më pak raste ditore dhe më pak ngjarje, por gjithsesi vazhdojmë të jemi brenda atyre numrave të pritshëm të cilët situatën e quajmë akoma të kontrolluar edhe jo të një niveli për momentin, jo të një niveli me rrezikshmëri shumë të lartë. Puna është që nëse vazhdojmë kështu, nëse vazhdojmë me këtë trend, nuk e di pastaj nëse do të arrim ato nivele të cilat janë nivele me rrezikshmëri tepër të lartë. Dhe që mos të arrim këtë, jemi akoma në kohë që të bëjmë të zbatojmë ato rregulla të mbrojtjes nga infeksioni, të cilat aq mirë dhe me aq përgjegjshmëri i zbatuam të gjithë në fazën e parë të sëmundjes, atëherë kur ishim edhe më të friksuar, atëherë Po, ishte një situatë e panjohur për gjithë botën, nuk është se ishte vetëm në Shqipëri. Edhe për këtë kemi rënë dakord gjithë. Megjithatë, ka qenë një moment ku ne të gjithë ishin fokusuar tek vija e parë, tek bluzat e bardha, tek policia, po duhet ndalem tek bluzat e bardha. Dhe patëm një numër të lartë të personave të cilët u prekën, madje edhe emrat të njohur. Ideja është, si ka mundësi që qendra spitalore universitare Nën Tereza, më e madhja në vend, u kthye në vatër infeksioni aktualisht dhe shpërndau Covid? Çfarë ndodhi, zonja Rakacolli? Pa kujdesi e mjekëve, mos menaxhim ashtu siç duhet. Ju mund të thoni ndoshta, mund të marrë një përgjigje. Atëherë infektimi. Se nuk mund të them dot pa aftësi se nuk ka shanse dhe nuk do ta besoj një gjë tillë. Por çfarë realisht ndodhi? Infektimi i bluzave të bardha është një fenomen. Është një fenomen që ndodh në çfarëdo lloj epidemie. Dhe kjo është edhe arsyeja që përshëndetën ato duartrokitjet emocionuese të ditëve të para, kur akoma nuk kishte një të infektuar nga bluzat e bardha, ishte pikërisht përshëndetja që qytetarët po i bënin bluzave të bardha duke e ditur dhe bluzat e bardha vetë që duke hyrë në këtë luftë do të plagoseshin. Sigurisht. Dhe plagosjet e bluzave të bardha ka pasur në të gjitha vendet e botës, ka pasur në të gjitha institucionet shëndetësore, sado me emër të fuqishme që të kenë qenë ato, dhe fatkeqësisht ka pasur edhe të mbetur. Në Shqipëri, fatmirësisht deri më sot, ne nuk kemi pasur absolutisht asnjë nga bluzat e bardha që të ketë humbur jetën. Po, sigurisht. Nuk kemi pasur asnjë nga bluzat e bardha, bile që të ketë pasur nevojë për trajtim në kujdesin intensiv. Dhe kjo ka ardhur si rezultat i një përgjegjshmërie dhe një organizimi të mirë të punës. Por, pikërisht në këtë kohë, infeksioni nuk ndodhi në të gjithë QSUT-sën, sepse nuk është mirë të përgjithësohet e gjithë QSUT-ja me një ose me dy shërbime, sepse në QSUT janë 57 ose 58 shërbime, dhe nga këto infeksione të mëdha patëm vetëm dy shërbime. Dhe pikërisht ato shërbime të cilat trajtojnë pacientë që janë me faktor risku shumë të madh për të prekur nga Covidi, siç janë pacientët që ishin në mjekësinë interne dhe që kanë gjithmonë në mjekësinë interne shtohen pacientë që kanë sëmundje, disa lloj sëmundje, jo vetëm një sëmundje, që kanë diabet, tension, insuficiencë kardiake dhe hematologjisht shtohen persona të cilët kanë sëmundje të rëndë të gjakut, pra janë personat më vulnerabël. Kështu që është një fenomen dhe që e rëndësishme është e çuam dhe në përrethe nga QSUT-ja, e çuam në përrethe në zonat gjelbërta, zonja Rakacolli. E rëndësishme është që mbyll, është një fenomen i cili nuk ishte mirë të ndodhte, ndodhi, por është një fenomen që ndodh.
E rëndësishme nuk është, e rëndësishme është që u mbyll. Kjo është e rëndësishme. Jo, tani se në daljen e 2 ditëve më parë, në mos gaboj, po dhe mund të më korrigjosh, po jo dje ose gjatë kësaj jave, s'dua të ashtu, nga ISHP-ja na u tha që shmangini QSUT-ën, shmangni qendrat, sa nuk është se vetëm QSUT-ja, ne kemi edhe poliklinikat, kemi edhe mjekët e familjes të cilët u prekën, u infektuan, ndoshta edhe nga parregullësia jonë ose sjellja e cila e qytetarëve, e cila ndoshta nuk ka qenë e sinqertë ashtu siç duhet. Por aktualisht pra do doja që të ndaleshim pak tek mënyra se si po ndodh aktualisht. Çfarë po ndodh? Apo i desinfektoni? A ka rrezik një i sëmur, pra me sëmundje kronike të marrë Covidin, jo vetëm tash përndaj, por të rrezikojë dhe jetën. Ju e quani të mbyllur, ndërkohë që nga ISHP-ja na u tha që sërish bëni kujdes në... Kujdes, ne do ta quajmë të mbyllur, i mbyllur qëtë vetëm kur mbaron pandemia, kur mos të ngelet më gjurmë virusi në për ambiente. Jo vetëm në QSUT, në të gjithat, sepse infeksionet spitalore janë një fenomen i zakonshëm. Infeksioni spitalor, në spital nuk infektosh vetëm nga Covid, infeksionet spitalore ndodhin për shumë arsye, pra nuk ka të bëj vetëm me Covidin, dhe në për të gjitha spitalet ka njësi të cilat merren me menaxhimin e infeksioneve spitalore. Dhe nëse këto se ka dhe grip, ka dhe sëmundje të tjera, qarkullen edhe shumë mikrobe, dhe nëse nuk merren këto masasi, duhet infeksionet për spitale do ishin shumë të mëdha, vetëm tash në Covid. Ose do dalë edhe të gripin shtator. Ajo ISHP-së ka qenë që të vazhdojmë të bëjmë, në kuadër të masave të ciljes tonë. Pra, të vazhdojmë, jo të bëjmë një gjë të re, të kemi në vazhdimsi ato që është bërë tradicionalisht, jo vetëm tani. I garantojmë ne sot atyre që janë të sëmur me sëmundje kancerogene, atyre që janë me sëmundje të gjakut, që nëse shkojnë në QSUT nuk do të marrin dhe Covid dhe tjetra. Unë me kolegën Dori Sallaku gjatë këtyre ditëve kemi bërë një vëzhgim, regjia nuk e di nëse më ndihmoni, është vëzhgimi i fundit i Dori Sallaku nëpër ambientet e jashtme të qendrës spitalore universitare Nën Tereza, dhe kemi parë që atje sërish të ka dyndje. Pra, që të thotë, ne kemi parë zonja Rakacolli që ka persona, është dhe histori shqiptare, nuk po ja ve vetëm bluzave të bardha, për shembull, nëse të më qelloj mua në familje do smuret mami im, sigurisht unë do bëj luftë dhe dua që t'i jap një gotë ujë apo ku e di unë. Por ne shohim që një i sëmur, një pacient shoqërohet nga 10 të tjerë, mundësisht e gjithë familja. I kemi parë nëpër qendrës spitalore universitare Nën Tereza dhe tek ato shërbime të cilat janë të rrezikshme. Nuk kam preferuar të flasim për kamerat, sepse siç duket kjo ndërgjigje apo i kanë parë lajme dhe e dinë që nuk dihet, por ndoshta nga halli janë sërish aty. Tani, a duhet ne t'i shmangim to, a duhet ju të sugjeroni që të merren masa që të mos rrim më tufa, edhe më falni që e them, po kështu po sillemi, dhe të jemi atje pra pikërisht tek qendra spitalore Nën Tereza më e madhe që pret nga i gjithë Shqipëria. Dhe nëse nuk e bëjmë qytetarisht me ndërgjegjësim, a mund ta bëjmë me rregulla, se kjo është fakt, ne e kemi parë. Nuk ka të kapacitetin e mëparshëm, kur thonim që një hynë e shumëzojmë me 10 edhe bën 100.000 në fund, po ideja është që atëherë është vënë që në fillim të epidemisë dhe vazhdon të jetë në fuqi, është dhënë urdhër që të mos të ketë familjar duke filluar në nga pavionet të mos ketë familjar që ju shërbejnë të smurve. Dhe ky urdhër është zbatuar me rigorozitet edhe në kontrollet e ndryshme që janë bërë nga strukturat përkatëse. Po kështu nuk lejohet kur ka një pacient i cili ka nevojë që të rrinë në urgjencë derisa të qartësohet situata e tij dhe çfarë rrugë do të marrë. Ai ndoshta edhe në ato po do të kemi pamjen, pra janë në rrugë, janë në për spitale. Brenda spitalit ato nuk lejohet që të lënë të sëmurin te dera, ju merr personeli e fusin brenda në urgjencën e qendrës spitalore universitare. Dhe në të gjitha spitalet rajonale dhe bashkiake të vendit merren dhe nuk lejohen familjarët që të shoqërojnë siç ndodhte më përpara. Pra, urdhrat janë dhënë që në fillim të epidemisë dhe vazhdojnë që këto urdhra të jenë në fuqi. Po pse nuk ka triazh aty? Pse nuk kanë hyrje të qendrës spitalore universitare? Pra ato çadrat ku ne shohim siç ka gjithë bota që ka ose s'ka temperaturë, pastaj ta orientojmë. A duhet ishte kështu? Jo, organizimi i triazhit është një organizim i ka rëndësi, triazhi ka rëndësi të bëhet. Të bëhet në një ambient steril dhe të bëhet ashtu si duhet. Dhe nëse brenda qendrës spitalore universitare ka çadra, në për ambientet e tjera, çadra ka qenë për këto kur doli, si ambient doli dhe si ambient në vendet, se u mor një model nga vendet nga Italia, nga këto, sepse nuk kishin kapacitete për t'i bërë brenda. Pra nëse ti mundesh si të organizosh një sistem triazhi të mirë, sipas zonave të rrezikshmërisë, ku është me rrezikshmëri të ulët, të mesme, si që themi ne jeshile, verdhe, kuqe, të mesme apo të lartë,
organizon dhe kjo është organizuar brenda të gjitha spitalet, të gjitha spitalet rajonale të vendit, po të shikoni e kanë të organizuar mirë vendin se ku pritet pacienti, dhe mos harrojmë një gjë, shumica e pacientëve shkon nga 127-ta. Pra në 127, pra dhe kjo është gjëja më e mirë që është bërë dhe qytetarët shpreh dhe këtë, si të thosh, dhe një vlerësim për gjithë qytetarët dhe një falënderim, sepse që në fillim të epidemisë nuk janë drejtuar me makinat e tyre nëpër spitale, por kanë marrë 127-ën dhe kur i smuri nga 27-ta, një triazhimi i parë bën nga 127-ta. Pra në 127-ta e di që jo, është nevojshëm triazhimi, por ka rëndësi të bëhet triazhimi, por vendi se ku bëhet triazhimi pastaj nuk ka një gjë të detyruar, është organizimi i brendshëm. Se këto çadra që kemi në ekran nuk është se funksionon. Është organizimi i brendshëm. Ai e di që do ta çoj sepse ka infarkt miokardi dhe nuk ka temperaturë, kështu që nuk ka pse ta zbresi atje, nëse ka temperaturë çon te infektivi. Por raste përdoret për rastet e ndërmjetme, por dhe për rastet e ndërmjetme brenda urgjencës së QSUT-së, urgjencës mundjeve të brendshme, ka një ambient të dedikuar, steril vetëm për këtë punë, për të mbajtur pacientin që është në dyshim se mund të ketë Covid. Peshon kryesore po e mban spitali infektiv. Nuk ka ndonjë ndryshim strategjie, sikurse e dinim, pavarësisht se ndoshta pristim që edhe shef qet ndroqi, duke qenë se lidhet me mushkëri dhe ka mjek shumë të specializuar, shumë të mirë, mund të na jepte pra një ndihmë. Në rast se do të jemi te kapacitetet, zëra Rakacolli, çfarë presim ne të ndodhë? Si kemi një kapacitetet në bluzat e bardha për trajtuar ashtu siç duhet, se tani po na dalin që përveç Covid ne kemi të smur edhe me kanë dhe sëmundje të tjera kronike që ndoshta duan pra janë bashkëqyruse që duan edhe mjek të specializuar. Apo ndodh kjo një herë para tek infektivi dhe si do të funksionojë? Për këto numra kemi, dhe për numra pak më të mëdhenj se këto numra kemi. Por nëse numrat do të rriten në mënyrë siç u rritën në mënyrë Itali, mos më thuaj skenari Italisë ose Spanjës. Po prandaj, pra kjo varet nga sa mund të përballosh, pra çfarë numrash mund të përballosh. Po shkuam tek skenari Italisë dhe Spanjës. E kemi në dorë, nëse Spanja dhe Italia nuk e kishin shumë në dorë, sepse nuk njihej mirë virusi, ne mbas kësaj eksperiencë që kemi, dhe sidomos mbas këtij bashkëpunimi që kemi pasur me qytetarët, nuk na falet, kjo është një gjë që ne duhet të mësojmë ta bëjmë të gjithë. Kjo luftë fitohet vetëm po të jemi të gjithë bashkë. Po nuk ishim të gjithë bashkë, po nuk dëgjojmë njëri tjetrin dhe po nuk i besuam ata njerëz të cilëve ju është ngarkuar kjo punë dhe dhan prova që po e bënin shumë mirë, atëherë këtë po ma thëni si mjeke apo si dhe si pjesë e vendimarrjes? Për të kontrolluar gjithë ato biznese, për të kontrolluar... Faleminderit që ma bëri këtë pyetje. Kjo përgjigje unë do ta jepja këtë përgjigje dhe them me përgjegjësi edhe si qytetare thjesht. Po të isha vetëm qytetare dhe të qëndroja dhe të vëzhgoja siç bën shumica se çfarë po ndodh në Shqipëri, unë do thoshja, domethënë që fazën e parë e bëm shumë mirë, ashtu siç po më thonë dhe shumë qytetarë të tjerë që pse s'po vazhdon njësoj si fazën e parë. Ka shumë qytetarë të përgjegjshëm që thonë që ne po i mbajmë ato masat, por po si mbajtën të tjerët edhe ne po i mbajmë, edhe nëse i mbajmë ne dhe si mbajmë të tjerët, s'ka shumë vlerë po i mbajtëm ne sepse do infektohemi. Atëherë dhe qytetarët do të thosh që ato po të njëjtën fjalë. Vërtet maska na mbron, unë kam lexuar studimet, po e bëj këtë pyetje në fakt në përgjithësi sepse ne na ndjekin pafund persona dhe pse jo, ta çoj mesazhin edhe atje ku ndoshta është më me pikatore, po vërtet maska na mbron dhe distanca fizike, se për shembull, po të shikosh pak në kryeqytet, në këto zonat e luksit të populluara, duket sikur jeta shkrejt normale, u madje dje pata shëtitjen time të parë në zonën e ish-bllokut pas të 3 muaj sinqerisht, dhe pash që nëse shoh në internet që Parisi është i boshatisur, që Milano, pashtu që qendra botërore, Roma, kanë shumë pak njerëz këtu tek ne duket sikur është gjithçka në normalitet, madje nëse je edhe me maskë mund të jesh dhe jo fort të mirë, pra sepse mund të jesh edhe çudia e radhës, mund të shoqërohesh vajzën 4 vjeç për një shërbim e kisha me maskë sepse kështu e gjykoj. Po pash që nuk funksionon kështu. Kjo mund të rregullohet jo vetëm me ndërgjegjësim, po me institucione, me kontrolle. Në fakt realiteti që ju përshkruat është një realitet të cilin e jetoj dhe unë dhe është një realitet të thoshja i dhimbshëm. I dhimbshëm në këtë situatë. Sidomos nga të rinj, të cilët janë të rinj të kulturuar, të rinj që marrin informacione, janë të rinj me gjuhë të huaja, janë të rinj që janë gjithë ditën nëpër elektronik. Dhe sinqerisht më dhëmb në shumë drejtime, jo më dhëmb më shumë se sa thjesht për anën shëndetësore, më dhëmb çik për kulturën e të rinjve edhe për mënyrën. Por
maskat të mbron shumë. Maskat të mbron shumë sepse ju keni shumë të drejtë, sepse roli i maskave ka qenë i diskutuar, kanë qenë disa herë kemi dhe njerëz të varfër që preferojnë më shumë fakursin ose të mos kuptojnë. Po jo, sepse tashmë është provuar që maskat, duke ditur se virusi shpërndahet nga spërklat, është shumë normale që mbrojtja mekanike është logjike, domethënë që të mbron një pjesë sepse të mban spërklat. Dhe është provuar që edhe maskat, të cilat janë maskat të bëra në mënyrë për ata që nuk janë të bëra deri diku, maskat të mbrojnë. Pra është një mjet mbrojtës i domosdoshëm dhe shumë i rëndësishëm. Por nëse ne ecim në rrugë në një distancë, nuk ka nevojë të mbaj maskën. Tash domethënë disa gjëra duhet të jenë edhe me maskë, domethënë duhet të jenë një çik me maskë. Dhe për ato që thatë ju, për sa i përket maskave me detyrim, maskat me detyrim janë të vendosja e maskës është e përshkruar në të gjitha protokollet që janë hapur. Pra, në gjitha protokollet, në hapjen e vareve, në hapjen e të gjitha bizneve, në hapjen, nuk e di nëse ju shkoni se bëni flokët për shembull tek i kanë gocat aty që punojnë, i kanë. Pra, në të gjitha llojet e bizneseve që janë, maskat janë të shkruara dhe janë me detyrim, nuk mund të hapet biznesi po si pa dhe ato. Ka që ashtu ka, po ky është pastaj pjesë e kontrolleve, kontrolle janë bërë shumë, vazhdojnë të bëjnë shumë, ekipet e inspektoriateve janë në këmbë dhe janë marrë edhe masa. Por nëse një fenomen masiv nuk mundet ta mbash me kontroll, pra shteti ka bërë ndërgjegjësimi është bërë. Mjetet janë vënë në dispozicion, atëherë është zgjedhja individuale për ta përdorur këtë, por nuk është vetëm individuale, sepse ka dhe shëndet publik. Dhe nuk e përgjegjësi vetëm për shëndetin tonë, ke përgjegjësi edhe për shëndetin e të tjerë. Zëra Rakacolli, si do ta shkoj fati sipas parashikimeve në shtator, në tetor, kur do të kthehet edhe gripi, bashkimi i një Covid me ato virozat e tmerrshme që ne i kalojmë masivisht, çfarë do të na shkaktojë? Nuk e di. Nuk e di dhe nuk besoj se ka një person që do mund të japi një përgjigje për këtë se çfarë do ndodhi, sepse do shikojmë se si do zhvillohen situatat. Po tani nuk mund të bëjmë spekulime për këtë gjë, sepse asgjë nuk mund të spekulojmë edhe nuk mund të asnjëherë s'po ka pikërisht se mjekësia nuk është shkencë saktë. Dhe asnjë e kam në tip që në një mjekësi një nuk bëjnë dy, nuk kam shumë qef të spekuloj që mund të ndodhi kështu apo kështu, sepse të përmbysen të gjitha. Dhe nesër pasi se në shtator, ju do nxirrni pastaj një intervistë. Në qershor keni thënë kështu, ose do thotë zonja Rakacolli ka thënë kështu. Nuk ka këtë qëllim, e themi ndryshe, e themi kështu. Jo, e themi kështu dhe e përdorim me një logjikë të thjeshtë edhe për sensibilizim. Tani se çfarë shkakton viroza tek fëmijët edhe tek ne e dim, sepse çdo familje e ka përjetuar. Shtoj dhe Covidin, sigurisht që rreziku është edhe më i lartë. Tani, a mund na vlej kjo ne që të paktën të jemi më qytetar në sjelljen tonë përditshme? Që të mos të them pastaj në shtator që ka të thënë kështu. Jo, patjetër, domethënë ne dash një tonë edhe pak. Patjetër se kemi nevojë. Ato, por që patjetër që sepse siç e shikoni, ata persona të cilët janë të sëmurë e përjetojnë më keq një viroz. Dhe tashti, nëse do të filloj gripi, ashtu siç normalisht fillon, se tash nuk po e dim se si bashkëton Covidi me gripin, nuk e dim se si do jetë bashkëtesa ndërmjet këtyre dy viruseve, prandaj thashë nuk e di çfarë do ndodhi. Natyrisht që nëse grip do ta shuhet, natyrisht që do situata, nëse vetëm se ka një gjë që të dyja këto infeksione ne mundet të parandalojmë. Si do të parandalojmë në kopshte kur ne kemi pasur edukatorë dhe kemi mbyllur kopshtet? Si mund ta çoj fëmin tim, pavarësisht se po rrezikoj shumë tek dia. Por gripin bëhet vaksina gripit për shkakun. Po mirë, dakor, se kjo është e cilën ne do shkojmë besoj, do shkojmë masivisht tek por gripin bëhet vaksina gripit, të shpresojmë që do dalë dhe vaksinë, por se të shpresojmë që do dalë dhe vaksinë për Covid, kështu që se dhe shtetet e fuqishme, institucionet e fuqishme futur në garë, urojmë që të paktën kjo. Ne ajo që sigurojmë neve është ne do të jemi siç do të vazhdojmë të jemi 24 orë në 7 ditë dhe do të vazhdojmë që të jemi në monitorim të situatës, në njohje të situatës dhe në një lloj parashikimi sa më të afërt se çfarë do ndodhi në bazë të treguzave që do kemi për momentin. Jemi kritikuar edhe tek numri i analizave që bëjmë. I referojmë atyre zërave që janë skeptik, që ne bëjmë një numër të ulët të tamponit, por gjithashtu duket sikur ka edhe pak informacion për serologjitë. Në fillimisht kur u tha për këtë analizë, u tha që kjo do të bëhet vetëm tek mjekët dhe më pas tek grupet e tjera në bazë të një strategjie që është studiuar nga organet kompetente. Zëra Rakacolli, ndani mendimin se duhet kemi më shumë të dyja nga këto analiza dhe kjo ndoshta mund na mbrojë më shumë
Përveç asaj që ne trumpetojmë të madhe, distancimi fizik dhe mos patshim fatin që t'jemi tek ai 70% që mund të përheket. Bëra e testimeve është e rëndësishme, por më e rëndësishme është ndërprerja e zinxhirit të infeksionit, më e rëndësishme është izolimi. Pra, unë vazhdoj të mendoj që numri i testimeve, mënyra se si janë bërë testimet, ka qenë një mënyrë e menduar mirë, ka qenë një mënyrë e zgjedhur mirë dhe që thash gjithmonë ka rezultuar suksesshme. Atë që po ndodh është ne duhet të fuqizohemi tek izolimi i njerëzve. Pra njerëzit të cilët kanë pasur kontakte me njerëzit e testuar janë njerëz të cilët duhet të izolohen. Sepse edhe testimi vetë, po nuk u mor në atë ditën që ka një detaj teknik. Nëse unë jam infektuar sot nga dikush që kam kontaktuar, po ta marr dhe kam virusin në organizëm, nëse mua më merret tamponi nesër ose pas nesër dal negativ. Dhe kjo më jep mua një lloj sigurie që unë s'kam asgjë. Dhe unë vazhdoj të dal, dhe në kohë që unë duhet të mendoj që po, unë jam e infektuar, nëse familjarim ka dalë infektuar, mundësia më e madhe është jam e infektuar, prandaj dhe unë duhet izolohem. Këtu është izolimi. Ne po na del që njerëz të cilët janë asimptomatik, janë edhe të testuar pozitivisht, po na dalin dhe po na shpërndajnë infeksionin. Janë edhe me shenja, me simptoma të lehta dhe po na dalin, po na shpërndajnë infeksionin. Megjithse është futur policia në lojë, me gjithë kontrollet e policisë, domethënë do na duhet që ti fuqizojmë më tepër këto. Në lidhje me testimin serologjik, testimet serologjike kanë vazhduar sipas programit. Domethënë që është bërë dhe janë testuar kryesisht punonjësit e shëndetësisë dhe punonjësit që janë të vijës së parë të shërbimeve. Janë bërë rreth 6.000 testime serologjike dhe pozitiviteti i tyre ka qenë tek mjekët, jo, se sa tek personeli shëndetësor, tek personeli shëndetësor dhe personeli shërbimeve, domethënë, por dhe ka pozitiviteti i tyre është diku tek 7%. Pra 7% kanë rezultuar. Apo jo? Po, është i ulët. Kjo tregon se serologjia tregon me aq mund se dhe serologjia nuk është fiks ka ato fals pozitivet edhe fals negativet. Por është një tregues që tregon që sa ka qenë në kontakt, sa është kontaktuar nga virusi. Kjo tregon që personi shëndetësor është mbrojtur, se nuk mund të thush që s'ka qenë në kontakt, sepse tregon numrat që kanë qenë në kontakt, por ka pasur në dispozicion mjetet e mbrojtjes personale dhe i ka përdorur si duhet. Se ndonjëherë duke lidhur me ato pyetjen që bëhet në fillim, duke vetë përdorimi i mbrojtjeve, mjetet e mbrojtjes personale, ne kemi parë të gjithë në për televizor, unë kam pardash, po do një popullsia njef në televizor, që janë ato veshje që i thuhet si astronaut, ato ka mundësi të infektosh me to, kolla e pacientit, preka e pacientit, dhe momenti i zhveshjes së tyre është shumë i rëndësishëm. Pra ndonjëherë shpesh gabohet pa dashje në momentin e zhveshjes, dhe këtu e me personeli shëndetësor. Ne që tek dorezat e kemi që sidomos ke dorezat që ato vëshin dy palë, doreza për këtë arsye kur duhet të zhveshen të tjerë, të shmirë të ndihmon nga të tjerë, aty që don dhe aty që lloj që shpesh personeli i mjekësor mundet që të infektohet. Pikërisht nga përdorimi nga përdorimi ndonjëherë pa dashje, jo me shumë kujdes. Por fakti që është 7% tregon që ato kanë funksionuar. Për të qëndruar kësaj teorisë që ne duhet që të jemi pra me analiza, sa më shumë analiza ashtu edhe më shumë pra apo shihet mundësia që të jepet si shërbime edhe tek privati apo po përballohet ashtu siç duhet nga shteti. Mbaj mend një kërkesë që është bërë pak ditë më parë nga ISHP-ja për laborator. Ne në këtë moment po vazhdojmë që t'i përballim në shtet, po shtojmë kapacitetet edhe ke QSUT-ja për të bërë analizën e PCR-s që quhet edhe në këtë laborator. Kështu që për momentin jemi akoma këtu ku kemi qenë. E kuptoj. A duhet ishte zgjatur gjendja e jashtëzakonshme? Dhe pyetja tjetër është, a ka sektorë të cilët do të qëndrojnë pezull dhe që janë rrezik potencial për të përhapur pra COVID-19? Po sektor pezull janë ato vazhdojnë të mbeten ato që janë në urdhrin e ministres, në urdhrin 351 mos gaboj të ministres, që ndalon hapjen e pishin, ka ndryshuar nga i urdhër, që ka ndryshuar vetëm hapja transportit publik. Të gjitha gjërat e tjera kanë mbetur të pandryshuara deri në një urdhër të dytë. Ai urdhër nuk ka të bëjë me gjendjen e jashtëzakonshme, por ka të bëjë me situatën epidemiologjike. E kuptoj. Pra ju gjykoni se nuk ishte nevojshme dhe disa sektorë do të vijnë që ndrojnë ashtu. Tani këtë punë e pishinave e përmendëm pak, po ideja është që këto po funksionojnë, ne po i shohim, do të shtrohen kontrolle sa të rrezikshme. Nuk ka ndryshuar. Sa të rrezikshme, se tani jemi pikun e sezonit, ndoshta duhet fokusohemi te këto, se mos po e marrim. Të gjitha do fokusohemi, të gjitha do të shohim, të gjitha do të shohim, siç kjo që thatë që duhet të rinë njerëzit me maska dhe nuk rinë, si ajo që keni përjetuar, mund të ndodhin edhe të hapen
pishina jashtë orientimeve dhe jashtë duke thyer urdhrin. Pa do e pranojnë hotelet këtë sektori turizmit është një sektor tjetër i cili është hall tjetër, po flasim me gjuhën e ekonomisë. Po ashtu dhe prandaj pikërisht ne duhet të ndërgjegjësohemi të gjithë që duhet të tërë dhe për hir të ekonomisë dhe duhet të gjithë që të ndalojmë infeksionin dhe vetmja mënyrë është të vazhdojmë e provuam që dim të sillemi. Nuk është se s'dim të sillemi. Dim. Ne do ta kuptojmë që duhet të ndryshojmë jetën tonë. Të ndryshojmë nuk është që për 3 muaj, nuk është si një grip që mbaron, është një gjë e ndryshme. Duhet të ndryshojmë sjelljen, mos përqafohemi më në rrugë, mos japim duar. Se bëjmë këtë, mos duhet zgjatur gjendje jashtëzakonshme apo po ishte, m'fal, a ishte javën e kaluar në gjendje jashtëzakonshme, sigur. Nuk ka të bëjë me shpallën asaj, ka të bëjë me sjelljen. Apo mblidhet më komiteti? Patjetër, komiteti do të vazhdojë të mblidhet, vendimet s'kan mbaruar, nuk ka mbaruar epidemia. Dhe ke nevojë dhe aq më tepër duhen marrë masa në dinamik dhe shpresoj shumë që masat që do të propozoj komiteti të vazhdojnë të mos kemi nevojë që të sugjerojmë për të marrë masa më drastike. Çfarë do thotë? Pra ne jemi në kushtet që unë kemi masa drastike në çfarë aspekti? Se themi që jo për gjendje jashtëzakonshme dhe u gjykua ashtu është marrë vendimarrja. Ndërkohë, kur kemi masa drastike, çfarë mund të preket zonja Rakacolli? Se ju jeni pjesë e rëndësishme e vendimarrjes, kështu që të lutem. Ajo varet një sugjerim. Po varet gjithmonë se në çfarë gjëje do të çalojë, në çfarë gjë do të jetë rreziku. Kështu që varet se çfarë gjë do na dalë jashtë parashikimeve. Thash, ne deri në këtë momente i kemi gjërat e kontrolluara akoma. Dhe ky është apeli që dua të bëj. Jemi akoma në kohë. Më mbrapa ndoshta do të duam të bëjmë, nëse do të vazhdojmë kështu siç jemi, domethënë me këtë lloj mos respektimi rregullave, mundet që më vonë me të na shkojnë numrat dhe nuk duhet i harrojmë skenarët e Italisë. Nuk duhet i harrojmë sepse po dëgjojmë që thonë që jo, ai keni vërtet ato numra në spitale dhe është ashtu është e vërtet situata, shpreh dyshime të tilla nga njerëz që na i thonë edhe në rrugë. Mos harrojmë ato skenarët e Italisë, sepse atëherë i shikonin në televizor dhe i besonin, tash i kemi harruar. Autobuzat sa na rrezikojnë në rikthimin tyre në normalitet? Ka një protestë, mos të hyjmë çështjeve teknike, por ne marrim në qenë se do funksionojnë, do zgjidhet ajo çështje. Është një tashmë është kuptuar, çdo njeri mund t'i logjikojë dhe vetë. Tashmë është kuptuar që infeksioni mund të ndalohet nëse ruhet një distancë, nëse përdoren disinfektuesit, nëse përdoret maska. Nëse kështu që në autobuzat, duke qenë se mbajnë brenda një ambienti të mbyllur, mbajnë një kapacitet të madh relativisht me të njerëzish dhe njerëzit rrinë edhe afër, kuptohet që janë quajtur me rrezikshmëri të lartë. Por nëse në autobuzat do të sigurohet distanca, njerëzit hypin aty, do të mbajnë maskat, do shmangen ato kontaktet, atëherë ato mund të funksionojnë normalisht. Kështu është gjykuar dhe pra gjithçka varet në ndërgjegje, ka mënyra për ta parandaluar. Janë disi të bezdishme, po tani nuk kemi në këtë kushte të luksit. Jemi të bëjmë bërë të gjithë me disinfektant në çdo ambient, për çantën tonë, në çdo. Po kjo është, besoj është marrë mirë qenë se e gjithë bota u përshtat me një lloj sjellje ndryshe, kështu që nuk është se jemi tek çështjet e bezdisjeve më. Ideja është që çfarë do bëjmë me çështjen e disinfektimit, a duhet në masë për ta mbyllur? Autobuzat 1, spitale 2. I kemi parë botën, unë nuk e di se kujt i referoj, po të pak në referojmë asaj bota, desinfektimin e ka pas të plan të parë, lajme që kanë bërë xhiron e botës, në shumë vende ne kemi parë modelet. Kaq e vështirë është, kaq shumë na kushton nëse ne i hyjmë desinfektimin. Nuk e di ku nuk e keni parë të model. Në spitale të gjitha spitalet desinfektohen, në spital përdoret një aparatur, përdoret skaneri për të sumurin që ka dalë Covid me një herë desinfektohet. Me një herë desinfektohet. Janë bërë ku kanë bizneset e kanë në protokoll që duhet të desinfektuar, kështu që gjithçka është në ato lëndë të cilat janë lëndë që duhet të desinfektojnë, sot të gjitha lëndët. Ka dhe bile është përcaktuar edhe protokolli i lëndëve që duhen përdorur për desinfektime. Pra masat që problemi është ndërgjegja është zbatimi. Masat janë të gjitha të rekomanduara ashtu siç i ka gjithë bota. Dhe më mirë bile. Në fakt, po të flasim për Covid, unë besoj jo vetëm 35 minuta, po besoj që edhe 60 minuta të tjera dhe janë bërë Mira Rakacolli, kështu që s'mete që tjetër vetë se të falenderoj, kënaqësi që të pata në studio dhe uroj shumë që të kemi lajme të mira të paktet në ditët në vijim. Faleminderit shumë edhe një thirrje për median, më shumë informacion për Covidin, më shumë spote se si të mbrojmë nga Covid, se ndryshe nuk e di njerëz. Nuk e di, na ke vizituar në shqiptarja.com ose në faqen tonë? Po, gjithmonë. Në çdo blog, të gjithë qytetarëve, ne nuk thash media, nuk thash media juaj. Po për këtë mbaj përgjithësi. Faleminderit edhe një herë që kënaqësi që ishit me mua në studio.
publicitet, mos u largoni sepse rikthejmë pas pak do të rikthejmë disa lajme të rëndësishme të ditës.